Shkojmë drejt për drejt ndërruar shikues pas e alianca për mbrojtje në teatrit, paraqet pra një tjetër padi, deklarat për media, në fakt pas gjitha padive të publikuara në SPAK. Për dekretimin nga ana e presidentit si kryeministri i vendit, dhe nga ana tjetër kemi kërkuar dhe mos dekretimin e disa ministrave, të cilat janë emëruar në fakt, sepse ato emërohen nga kryeministri aktual i vendit, dhe për të gjitha kërkesat tona jemi referuar dispozitave ligjore dhe së pari jemi referuar kushtetutës. Ne i kemi kërkuar presidentit Republikës mos dekretimin e shtetasit Edi Rama për kryeministër të Republikës Shqipërisë, pasi në të gjithë këto vite, po të paktën që pas shëmbjes së teatrit, duke legjitimuar dhe pozicionin ton si qytetar të këtij vendi dhe pozicionin ton si pjesëmarrës në aleancën për mbrojtjen e teatrit, se shtetasi Edi Rama në mënyrë konsekuente ka kryer vepra penale nga më të ndryshme dhe për të cilat ne kemi disponuar kallëzimin penal pranë organeve të posaçme të drejtësisë, siç është edhe SPAK-u, dhe nga ana tjetër ju jeni të gjithë në dieni të faktit se edhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese, ku u shpallën antikushtetues si VKM-ja e transferimit të pronës, ashtu dhe ligji special në lidhje me teatrin, shtetasi Edi Rama në funksionin e kryeministrit ka shkelur në mënyrë të vazhdueshme kushtetutën, me urdhër të tij nuk është ekzekutuar vendimi i gjykatës kushtetuese dhe me urdhër të tij është miratuar një VKM antikushtetuese për të cilat ne kemi disponuar edhe kallëzimet penale mbas datës 2 korrik 2021. Ne nuk mund të pranojmë që të dekretohet një kryeministër i cili nuk njeh kushtetutën, nuk njeh ligjin, në mënyrë konsekuente ka kryer vepra penale të ndryshme, por ky shtetas në pozicionin e kryeministrit aktual duhet të shkojë përpara drejtësisë. Po kështu, Zonja Kalaja, përveç kryeministrit Edi Rama, për këtë tjetër keni kërkuar mos dekretimin nga presidenti Meta. Atëherë kemi kërkuar për dy ministre, për ministren Elva Margariti, e cila aktualisht është ministre e kulturës, dhe për t'ua bërë me dije dhe juve, ministra Margariti jo vetëm që ka propozuar VKM-n 377 të transferimit të pronës së teatrit kombëtar, VKM tashmë, siç e dini ju, është pallur antikushtetues dhe për këtë organet e SPAK-ut përbëjnë një hetim bazuar në kallëzimin ton. Nga ana tjetër ju jeni ndonjë të plotë të faktit, sepse kur ne shkuam në dyert e Ministrisë Kulturës për të kërkuar ekzekutimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, jo vetëm që na u mbyllën dyert në mënyrë të kundralishme, por me veprime konkludente, ministra Margariti nuk ka pranuar të ekzekutoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Po kështu, ministra Margariti jo vetëm që nuk ka zbatuar ekzekutimin e vendimit gjykatës kushtetuese, por nga ana tjetër ka propozuar një VKM të re, të cilën ju jeni vënë në dieni, atë të transferimit të trualit nga Ministria e Kulturës tek Bashkia në Tiranë, dhe për të cilin ne sërish kemi depozituar një kallëzim të ri. Pra, edhe mbas gjithë veprave penale që ka konsumuar Elva Margariti dhe për të cilin ne kemi disponuar kallëzim penal, ministra vazhdon të konsumoj vepra penale, si që janë ato që ne sapo kemi depozituar në SPAK, por që në mënyrë të dukshme është një ministri që ka shkelur në mënyrë flagrante kushtetutën dhe nuk pranon të bëj ekzekutimin e një vendimi kushtetus. Në këtë frym kemi argumentuar edhe mos dekretimin e ish ministrës së kulturës Mirela Kumbaru, pasi edhe kjo ministre në kohën që ka qenë titulare e kësaj ministrie, ka bërë propozimin e ligjit special
ligji cili, si që jo jeni bërë me dije, është palur antikushtetues në përmjet vendimit të gjukatës kushtetuse. Dhe së fundmi, si qytetar të këti vëndi, ne e quajmë të domosdoshme që të përfajsojmi nga njerëz të cilët njohin ligjin, njohin kushtetutën, njerëz të cilët janë vetëm në respektim të ligjit dhe të kushtetutës, dhe në këtë kuadër ne kemi kërkuar edhe mos dekretimin e ministrit të drejtësisë Ulsi Manja, pasi të gjithë qytetarët shqiptar, ashtu si dhe neve, jemi në dijeni të faktit të implikimeve të këtij shtetasi në përgjimet për blerjen, për shitblerjen e votave, në përgjimet të cilat u denoncuan edhe nga media e huaj Bild, por të gjitha këto që ne kemi parashtruar, mendojmë se janë njolle zezë në historinë e shtetit shqiptar, mendojmë se është rasti par unik në të gjithë veprimtarinë e gjykatës kushtetuese që një qeveri guxon të mos ekzekutoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Në referim dhe të kërkesave për integrimin europian të Shqipërisë, ne mendojmë se qeveria re që duhet dekretohet nga presidenti duhet të jetë një qeveri e cila respekton ligjin, respekton kushtetutën. Ne jemi të bindur që presidenti do marri vendimin e duhur, ashtu si deri më tani ka treguar që respekton ligjin, respekton kushtetutën. Dhe për ta mbyllur, të gjithë ne jemi në dijeni të faktit se me urdhër të këtij kryeministri është bërë dhe shkarkimi i presidentit nga kuvendi, por minimalisht të gjithë ne duhet presim që të flasi gjykata kushtetuese. Pra, do miratohet vendimi i parlamentit me urdhër të kryeministrit për shkarkimit e zotit Meta dhe vetëm mbasi gjykata kushtetuese do flasi, atëherë ne themi se presidenti i Republikës duhet të dekretoj një qeveri e cila nuk duhet ketë pjesë të ti ministrat që ne sapo përmendëm. Faleminderit. Në rast se presidenti Meta nuk e merr parasysh kërkesën tuaj, cilat janë hapat e radhës që të ndërmerr në zonën Kalaja? Kjo është një kërkesë që mendoj se mbyllet këtu, pasi ne, si që thash, jemi të bindur që vendimi i presidentit do t'jetë i bazuar në kushtetut, më së paku në raport me gjithë lëvizjen e aleancës, presidenti ka treguar mjaftueshëm, ka dhënë prova, se është pro mbrojtjes së kushtetutës, ka dhënë prova se është pro mbrojtje të identitetit shqiptar, të trashëgimisë kulturore, dhe ne jemi të bindur që dhe nëse presidenti do të rrëzoj kërkesën tonë, do të argumentoj në zbatim të nenëve të kushtetutës. Ne jemi qytetar, jemi pjesë e një kauze e cila është unike në 110 vjetë shtet, kështu që në këtë kuadër, ne si qytetar, si qendrestar të mbrojtjes së teatrit, bëjmë kërkesat tona. Pasaj, ato i çmon presidentin nëse janë apo jo në përputhje me kushtetutën.